Kao novinar dugo sam i mnogo putovao zapadnim Balkanom. Imao sam priliku da razgovaram sa obe strane na prostoru cele bivše Jugoslavije. Problem jeste na relaciji, da ne kažem, dva etnosa između srpske zajednice pomirenje. Kam u thuar shumë si gazetar në për Balkanin përëndimor, kam pasur rastin të bisedoj me të gjitha palët në apsirat e ish Jugoslavis. Problemi që ndronë në relacionin, mos të them të dy etnive, pajtimi në përmjet serbëve dhe shqiptarve, një pajtimi ngjashëm edhe me Bosnjar dhe Hercegovinën dhe Kroacin. Ndoshta ma akute është me Kosovën, gjërësisht çështja e Kosovës dhe shqiptarët në Kosovë. Gjithsesi, pajtimi mund të vi vetëm atëherë kur plaga fillon të shërohet, kur të filloj të zbuten pasojat. Në këtë moment kemi një problem akut, kemi policin, kemi gazin lotësjellës, kemi përleshjet dhe barrikadat, dhe këtu pajtimi në afat shkurtër asje bëhet fjalë. Kur të vim deri në momentin e qetësimit të situatës dhe kur të gjendet një model, kur një diskurs nacional i të gjithë politikanëve në Serbi për ta shkëputur Serbinë nga Kosova dhe njëkohësisht ata të mos konsiderohen tradhtar, vetëm atëherë Kosova mund të shkojë në rrugën e saj, kur ta ndarsohet në Këshillin e Evropës, kur të hyjë në Interpol dhe në të gjitha organizatat ndërkombëtare dhe kur të marrë, shpresojmë, ulse në Kombet e Bashkuara ose së paku të marrë një lloj pranueshmërie të shtetësisë, sepse të gjithë dëshirojnë të jetojnë në shtetin e mirëqenies, si shqiptarët dhe serbët në Kosovë. Vetëm atëherë do të fillojë shërimi i asaj plage që është paraqitur prej kohësh dhe që po zgjat prej 100 vitesh dhe ndoshta 30 vite, por gjithsesi pajtimi do të vi vetëm pas pranimit të krimeve të ndodhura posaçërisht nga ana e Beogradit. Pranimi dhe përgjegjësia e kryerjes së krimeve, se kush i ka kryer, nga ana e pushtetit të Serbisë dhe për të cilat ekzistojnë aktgjykimet e gjykatës ndërkombëtare të Hagës. Kështu që do të nevojitet kohë, shumë madje. Por jo që është e pamundur. Unë besoj që gjeneratat e së ardhmes do të pajtohen. Duhet thjesht të vinë gjeneratat e ardhshme, të cilat do të jenë të gatshme të ballafaqohen me të vërtetën. Možda i 100 godina, akut në možda 30 godina, ali svakako da pomirenje dolazi tek nakon priznavanja zločina koji su se desili, posebno od strane Beograda, priznavanje i prihvatanje zločina i odgovornosti koje je učinila srpska država na Kosovo i za koje postoje haške presude Međunarodnog suda. Tako da treba će vremena, jako puno vremena, ali nije i nemoguće. Ja verujem u buduće generacije i verujem u pomirenje. Treba jednostavno da dođu nove generacije koje su spremne da se suoče sa istinom.